Bëj një analistë të kësaj ndeshje, unë e thashë një se të bisedës, ti e një tifozi i madhe i Kombëtares edhe i futbolit, po ne kemi folur për politikën, po sot kemi dalë jashtë radhe, kështu që do të na duhet flasim për Kombëtaren pa diskutim. Ishte kjo ndeshje dhe ky rezultat, ose ta përpyet ndryshe, ka lidhje mënyra se si luajti skuadra me rezultatin që u arrit në fund? Çiko, kemi treguar që dim për ballon. Kemi treguar meritoni më shumë. Po kemi parasysh që kroatët janë nën kampionët e botës në fuqi. Hë? Janë skuadra që barazon Brazilin në minutë 118. Shtesë, që nuk është ndoj çudi që ti është e rëndësishme domethënë që morë barazim, nuk është çudi që ata për 2 minuta kthyen rezultatin. Janë ekip i madh, kanë kampion, kanë emrat në ndej, dhe mendoj që luajnë në mënyrë dinjitoze. Pra ne jemi tifozë, menduam që do ta mbanim atë rezultat apo kishim mundësi që ta të shënonin, po kishin edhe shumë mundësi edhe kroatët, ëh. Dhe nuk dua të bëj ekspertin, por po them që me Italinë kampione e Evropës në fuqi, me kroatët nën kampion të botës, me Spanjën që kemi, domethënë është një grup feri, por të paktën na rrit shumë si ekip, sepse përballemi me këta ekipe që janë elita e futbollit botëror. Dhe mendoj që është një pjekuri e madhe. Ke vendosur të dalësh të luash, të në shumë momente ke luajtur si i barabartë, e ke dhënë rrezik kundërshtarin. Ke vendosur Italinë në vështirësi, ke vendosur Kroacinë sot në vështirësi, e ke barazuar, ke treguar që ti të bësh gol duke reaguar minutën 96, duke bërë gol, domethënë. Pra, në këtë pikë mendoj që duhet ti mbështesë këtë ditë. Kemi mund të japim më shumë. Shiko. Vetëm një çudi ndodh me Spanjën. Edhe ajo ideja që do luajmë me ekipin e dytë. Ne mund të fitojmë ne këtë fjalë. Me ekipin e dytë, ekipi i dytë i Spanjës është po aq i mirë sa i pari. Ju flasim për është po aq i mirë sa ekipi jonë i parë. Elitën e futbollit, jo, është po aq i mirë sa ekipi vet i parë. Okej. Okay. Padyshim që në krahasim me ne, domethënë, kanë futbollistët që luajnë në ekipet më mëzë të botës, janë kampion në ekipet e tyre, janë kampion në Europë, kështu që mendoj që duhet jemi krenar për këtë. Gjithsesi, kjo emocioni që Kombëtaria përcjell, dëshira e madhe e gjithë shqiptarëve për të patur një rezultat pozitiv, është e padiskutueshme dhe e pashmangshme. Ne do të jemi dorë nga këta qendrime dhe mode që ne jemi tifozët më të mirë në botë, ne kemi këtë. Jo, nuk e thash. Më të mirë. Jo, po e kam fjalën sepse ose sulmi i çuditshëm që ju bë hysajt, domethënë që ai është e tmerrshme, ëh, se si mund të e kemi rehat, ne jemi nga shtëpia, shikojmë ndeshin apo në stadium. Luash atje në fushë, domethënë në shkollarje ti bësh atë. Kështu që unë mendoj që ne duhet jemi krenar për këtë Kombëtare. Ne dinim që në fillim me grupin e ferrit që kemi ëh. Kemi shpresuar normal se gjithë tifozët shpresojnë, domethënë shpresojnë edhe për ndeshjen e fundit. Ama kur në fushë që ka tjetër gjë dhe ne pas kemi të tjera pritshmëri. Çiko, futbolli është ajo që nuk është kot që sot është nga aktivitetet më të rëndësishme dhe më të sponsorizuara, më të mbështetura. Unë mendoj që pas këtë kësaj arritjet Kombëtares, edhe Shqipëria, edhe institucionet shqiptare, edhe institucionet e sportit, ta kuptojnë që është shumë e rëndësishme ta kemi kaq masiv, domethënë futbollin ta mbështesim. Gim, më lejo të bëj një pyetje, duke parë dhe i referuar ndeshjes së ditës së sotme me Kroacinë, është kjo ose ta them ndryshe, e kemi toleruar disi Italinë ne duke parë këtë ndeshje të ditës së sotme? Ana ka toleruar në Italia se mund të bëna më shumë. U futëm domethënë disi me frikë me Italinë se është një skuadër goxha. Çfarë ndodhi me ne në ndeshjen e parë? Apo ishin emocionet e ndeshjes së parë? Jo, më është janë emocione, është ekip i ri, është ekip që hera dytë që hyn. Me ekipet që po lozim ne e kanë traditë lozin çdo kampionat evropian edhe botror. Domethënë, kështu që deri në momentin që ti ta bësh normale një aktivitet të tillë, domethënë, këto ekipe në këtë lloj fazë edhe po